Tropoja mbetet një nga trevat me trashëgiminë më të pasur historike dhe kulturore në verilindje të Shqipërisë. Historia, figura kombëtare dhe ngjarje të rëndësishme të kombit shqiptar janë të gdhendura jo vetëm në kujtesën kolektive të banorëve, por edhe në monumentet që duhet ta përcjellin këtë trashëgimi brez pas brezi. Monumentet kulturore dhe historike të Tropojës janë si gurë të çmuar të një mozaiku të madh identitar, por fatkeqësisht shumë prej tyre sot janë lënë në harresë. Një nga rastet më domethënëse është busti i heroit kombëtar Bajram Curri, i vendosur në Koçanaj mbi një kodër në dalje të qytetit të Bajram Currit, përgjatë aksit rrugor që të çon drejt luginës së Valbonës, një nga destinacionet më të rëndësishme turistike të verilindjes. Vendodhja e tij, që duhet të ishte një pikë nderimi edhe reflektimi historik për vizitorët dhe banorët, sot përçon një mesazh krejt të kundërt. Gjatë dekadave ky bust ka pësuar dëmtime të vazhdueshme, faktorët natyrorë si reshjet, ngricat, ndryshimet e temperaturave dhe erozioni kanë lënë gjurmët e tyre, por goditjen më të madhe monumenti e ka marrë nga mungesa e plotë e mirëmbajtjes institucionale. Çarje, dëmtime strukturore, ndotje dhe degradim i sipërfaqes janë tashmë të dukshme, duke e kthyer bustin në një relikt të lënë pas dore. Nga pamjet aktuale, busti i Bajram Currit rezulton i shkatërruar pothuajse tërësisht, me dëmtime serioze që rrezikojnë jo vetëm vlerën estetike, por edhe vetë ekzistencën e bustit. Në këtë gjendje ai nuk përfaqëson më dinjitetin e figurës së heroit, por përkundazi reflekton një mungesë respekti ndaj historisë kombëtare. Duhet rikujtuar se ky bust nuk ka qenë gjithmonë në këtë vend. Ai ka qenë i vendosur më parë në qendër të qytetit Bajram Currit, ku kishte një rol më aktiv në jetën publike dhe simbolike të qytetit. Pas vitit 1982, me inaugurimin e shtatorës madhore të heroit të popullit, Bajram Curri në sheshin e Muzeut të Tropojës, busti u zhvendos në periferi, në vendodhjen aktuale. Që prej asaj kohe ai duket se ka mbetur jashtë vëmendjes së institucioneve përgjegjëse.